Përshëndetje shikues të emisionit Startup dhe mirë se po takohemi bashkë. Ushqimet tradicionale në vendin ton janë një prej pikave më të forta të trashëgimisë tonë kulturore dhe si të tilla ato paraqesin në një mundësi shumë të mirë për të përfituar nga to. E them këtë nga se ditët e sotme jo të gjithë së dim të gatuajmë ushqimet e gjysheve nënave tona. Andaj tashmë në Kosovë ka shumë gra, shumë zonja të cilat po e bëjnë një punë të tillë dhe ushqimet të tilla po na ofrojnë në shtëpitë tona apo aty ku ne dëshirojmë. Dhe se si po arrin të zhvillohet kjo punë, realisht sa po ndihmojnë këto zonja për të ruajtur trashëgimin ton ushqimore, do të flasim vetëm me to në vazhdim. Sonte në studio kemi zonjën Hyla Hakaj Plana. Mirë se erdhe zonja Hyla. Mirë se u gjej. Kemi zonjën Zinetie Shaipi Beqiri. Mirë se erdhe zonja Beqiri. Kemi zonjën Pranvera Hajzeri Bullaku, mirë se erdhe zonja Bullaku. Faleminderit për ftesën. Me ne sonte është edhe Vildane Mulaku, mirë se erdhe zonja Vildane. Faleminderit që jeni sonte këtu dhe të flasim për këtë punë që po e bënim mbi gjitha këtë trashëgimi ushqimore të vendit tonë që ju tashmë po e ruani ndër vite. Zonja Hyla, mund të quaj si një ndër të para që keni filluar ta bëni një punë të tillë përgatitjen e ushqimeve të ndryshme tradicionale? Po, mendoj që jam ndër të parat. Ishte një zonë që përgatit edhe sot e kësaj dite po përgatit vetëm baklava. Jo ushqime tjera. E une mendoj që ndër të parat kom qenë këtu, po mendoj në Prishtinë, po ndoshta edhe në Kosovë, nuk e di. Sa vite u bën tashmë? Tashmë 20 vite. 20 vite janë bërë që prej që kam fillu, me njëherë prej mas lufte. Para lufte ishim pa punë që shedim të gjithë, regjimi sërbë që na dhe bëj prej punës. Mas lufte fillum prap pa punë, prap u desh diqka të bëjmë, diqka të vendosim, mos të rrim durë kryqë. Edhe në diqova që e veç kanë fillu këto, aty këtu dikundo gatime kështu, jo gatime, po artizanate, dvogla, fillova gatimet të më kanë shku gjithmonë për dore. Mas pari fillova me baklav, edhe fillova në kushte shtepjake. Qka keni punuar ju para lufte, më që pas luftes me njëherë ujnë? Para lufte kom punu si sekretare teknike në komitetin krahinor. Dhe më thonë, kom punu edhe mësu me punu edhe kom desht me punu. Edhe mandej gjatë para lufte prap 10 vjetë kanë qenë sfiduse, do me thonë jemi marrë me loj verpintarisht, vetëm sa për të... Egzistuar, për të mbajtu familjen. Për me mbijetu familjen me mbajtë. Ma ndaj pas lufte prap ishim qashtu, edhe fillova mas pare si të thash me baklav. Edhe shkoj mirë. Ju kujtohet baklave në parë, për kënë e përgaditet? Baklava parë e kom përgadit mas shumë ti, kom shpërndar në qerdhe, fëmive, kom shpërndar në për kom shi, gjdo kënd, po ju pëlqej shumë. Edhe kom vazhdu një kohë veç baklava pak. Po tani në shtëpi, fillova tani edhe me flia. Edhe ato në shtëpi, kushte shtëpijako, edhe me flia. Ma ndaj kur filloj mu zgjeru pak biznes, edhe ju pëlqej, se une kur e boj, du me bo mirë, me qenë mirë, pa morë pasysh, kushtet pse s'kisha ndoshta, ka ndodhë, punëturën kërë e ku marë, ndështë e ku marë, masë e ku më dhe rrugën, e ku marë nështëta për me ble këto, po me ndoj... Produkte që të ka nevojit me përgatit. Produkte që më ka nevojit për flijë, ose për baklavë, ose qaqë shumë, e kemi qenë në zero, mas lufte. Edhe tani më deshtë me hapë një dyqan, dvogël, një herë, shumë dvogël, krejt dvogël. Sa vite punuat ju në kushtet të shtëpisë? Përgatitje në ushqimeve të tila, ju kujtohet? Një 3-4 vite po, 3-4 vite kompunuve që kushte shtëpijake. Kur filluan të rritën kërkesat, ju menduat që të shtëndosin? Gjithë mund në rritëshin, gradual. Edhe fillova ta hapë njëherë një dvogël krejt,
Mandej, mas ati dyqani, fillova me manti, me pite, me gjitha llojet e piteve, mantia, baklasarme edhe qitu, me brumra, zakonisht. Edhe gjithmonë kom bet, kom gjel të brumrat. Pse, s'po di, nuk frigohë me zgjeru ma shumë, frigohë mos po mungon, ose mos po bëhet ma keq. Edhe, jo shumë artikuj, nuk kam, qatë artikuj që i kam, du me i bo mirë. A jonë këto ndoshta produktet që ju i përgëdisni mësë mirë dhe tashmë 20 vjetë gjithë ata që marrin nga ju njohin për produktet e tila? I përgëdis mësë mirë, nuk e di, mendoj mësë mirë edhe mi pëlqejnë njerëzit. Po, zonja Zinetije, po ju kur filluat, si e filluat këtë veprimtari? Me ju thonë drejtën, edhe unë kam fillu para 3 vjetëve, 4 ndoshta, thjesht kjo ka qenë një punë të cilën e kom dashë, edhe e du, do të të një pasion maramend se kom për rrët kushinës. Do të të një ide kështu më lindi me bashkëpunim e djalin, mu i me thonë, lirishë, si për krahin e familjes aq nuk e kom pas, po djali, po ka një farë, të them, i pëlqen më shumë të shamsimet e tila dhe nëzit. Po dhe të meret pak me biznese, me ka një farë përvoje mund të them. Edhe thjesht prej kësaj kom fillu edhe unë me ushqime tradicionale, do të të me gatime, këto mantia, flia, pasi shkova me paqat, është një specialitet atjetë, unë jam prej Preshevës, Preshevare jam, atjetë e na është e pa mundën shtrohet një sofër pa paq, po. Kështu që kjo hasi pastaj në i pëlqej edhe klientve, edhe në këtë formë fillova edhe une një farë mbijetese, mund të them, në këtë biznes. Ju jeni angazhuar ndo një pun tjetër, apo është kjo me cilën mirëni? Po, unë jo me angazhume, jo me profesion profesoresh e gjuhës Shqipe, punoj në një shkollë dhe si punëtore arsimit të nisë nga jo, se gjithë punë kam qefë me një përkushtim me e punu, mos të mbete mbrapa me nxans, kështu që fillimin vetë ka qenë, do të të unë vetë kom startu, pas të i në ndërko mora punëtore, do të jeshtë një mbikëshyrje ndaj tyre e kom, punën e shkollës, do të të ajo për mu është njerë primare, deri sa të pensionohem, e pas të i nështë ta vazhdoj... Pas të i vazhdoj në këtë punën e dytë. Këtu. Po dhe kjo është e rëndësishme nga se keni arritë të punësoni në punëtore dhe të angazhoni dikë dhe cila ka qene papur. Unë e kam këte që arri që ti mbaj 3 punëtore, nuk kam numër të matë punëtoreve, 3 punëtore sot me imaj 3 gram punë, mu më duket një arritur, sa do e vogë dhe tjetë, po ka një merit, po. Jon edhe ato nana, kam fëmi, kam familjet e tyre, edhe ndrysh është kur der një gru punon, do të një siguri matë madhe ka dhe financiare dhe... Ndjet me fuqishme. Ma e fuqishme është, ma e fuqishme është. Zonja Prambera, si e filluat jo? Punën të uajtë mereni me përgaditje në ushqimeve të tila? Na imi organizatë që qeveritare, Rikota, mirimi edhe me organizime ndryshme, po ashtu dhe me ushqime, sidomos e kemi pik të parë zhvillimin ekonomik të grave. Ka që 10 vjetë që punojmë, tash e kemi bon prill 10 vjetë, tash për tash e kemi 4 punëtore, kuzhinën e kom pas si e vogël, si e re, pasion, edhe mu ka dhon ideja, kur e donë një punë, definitivisht me ndonë të asgjërosh, të ashëndrosh në biznes, si duket nga hapësirat e shtëpisuaj, gjithë shka keni arritë të shëndroni në biznes në punë më të madhe. Qka konkretisht përgatisni ju? Ju shpëndoni më shumë, realizoni kërkesat? Po, dhe shpëndojmë, na përgatisim brumra, pitet ndryshme, flia, baklavat ndryshme, baklavën me vishnje, sidomos. Me vishnje? Me vishnje, po. Përgatitim gjela, prej supës derin pite, janë e menyte ndryshme, marim për rastet ndryshme, fejesa, martesa, razvdekje. Po ashtu edhe me qeveri edhe me UNDP-në edhe gizine kemi një bashkëpunim, kur kanë kokteje ose rastet ndryshme, marim prej organizatës. Tashme si duket kjo në qështja kërkesa vë organizimeve të tila për rritët, gjë që ju ndimon edhe juve nga se shërbeni ushqimet të tila.
sidomos në për institucionet tona dhe organizatat e ndryshme. Po. Ju ka ndihmu kjo të zhvilloni më shumë punë? Po, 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 po. Shumë na ka ndihmu edhe kur merresh me ushqime ki klient ndryshëm. Ki punëtor të ministrisë, të arsimit, e bon një kontakt me njerëz ndryshëm, i ki dyrë qelë gjithkon, edhe pse bon bruma ose pregadit, te ki derën qelë gjithkon. Po. Për kra gjithkosh, s'po di, adin, është punë me pasion kur te bon edhe... Zonja Vildane, ju në vushtre funksionani. Si filluat ju, ka ko gjatë që dhe ju keni, që mereni me këtë punë? Në mireme që 8 vite, në 2013, kemi majtë një trajnim, jemi një grup i grave kryefamiliare. Unë e funksionoj që 8 vite punoj një lokal në oborën e shkollës, pregaditëm ushqime tradicionale, edhe ushqim për nxënësat, edhe mëse mëdhënësat e asoj shkollë. Ju ka ndihmu, ju me hapsirën në shkollës? Po, në ka përkra komuna për atë hapsirën në shkollës, edhe iniciativa për zhvillimin e bujqësisë i ADK-ë, me trajnime dhe me mjete, fillem. Tani kemi fillu vetë, ku kemi ndëgju që i epën grandës dhene, na kena apliku, kemi fitu, ta shtë punojmë si shoqatë, 4 gra jemi atë. 4 gra jemi. 4 gra. Ju keni qenë të pa puna, po, dhe nga situata, cila ka qenë vendit tonë lufta, ju si gra krye familjare, me fmitë vegjel, ishte një ndihmes për t'ju aftësuar për të filluar një punë. Për me fillu një punë edhe për me gjithë na vetën një vend që tashtë umdoket që asë një vend, se unë punoj edhe si koordinatorën shoqatën për dëvramit edhe të zhduknit e vështres, pa i kuzhina umdoket diçka një pasion një sen që ndihmon të relakson ushqimet tradicionale, zakonisht i maren familjarët ndryshme për hengjët ndryshme, pa dhe komuna kur t'ka organizime të ndryshme, im porositim të ne, pregaditim gjitha ushqime tradicionale, edhe mbëlsirat, edhe gjitha dhe turshijat, edhe krejt qka ju vyrë, po për një drejt tradicionale, na i pregaditim me ato gra. Zonja Vildane, kur këthemi 7 vjetë më parë, ju kujtohet porosia e parë që është bërë për ta përgaditur ushqimin? Porosia e parë ka qenë një drek në IADK, iniciativa për organizatën e cila ju ka ndihmu. E cila na ka përkra, edhe na thonë ju do të me bani drek tradicionale, këto. Unë thashë që shëbojmë na krejta drek, a dulëm shumë mirë, edhe prej aty ka fillu ta i komuna, kanë qenë 3 komunat vështreja, Mitrovica, Skenderaj, na kemi që dreka tradicionale edhe në Skenderaj, edhe në Mitrovic, edhe në vështre, edhe pse është një biznis i vogël, po është një punë, mu më duke dhe bune mirë. Po, në për familje, në për dasma, në për familje, në për dasma, në për gjatë festave, porositin, na i pregaditim, e kemi venën atë dhe i kemi mjetët. Ju, Zonja Vildane, si gratë të papuna, si gratë krye familjare, ju ka ndihmu kjo punë në mbajtje në familje, në rritje në fëmijeve? Na ka ndihmu, unë i kom dy fëmijë, dy studenta, edhe atë u shoqet po ashtë njëjtë, jemi të i shkollu fëmijën, e kemi majtë familjen, mu më duket një punë e mirë, me ndoj me vazhdu prapë, edhe pse pandemija na ka që regullu pak, sigurisht si kur që të tjetë. Mendojna që shtator, kur fillojnë zonësat dhe gjatë verës me pas porosia, prap me fillu që është kemi qenë. Êshtë rritë kjo veprimtarin e vushtre? Êshtë rritë. Me iniciative në ju i ka gratë të tjera? Ka dhe gratë të tjera, ka pas. Për momentin ato si janë të funksionu, na se kemi ndërprej. Ju keni vazhë. Ka pas vështërsi, vështërsi prap se kemi ndërprej. Mirë është. Besoj që shkon edhe ma gjatë kështë. Urojmë që shkon gjithmonë mirë. Zonja Hylla, ju tashmë 20 vjetë, keni arritë të zgjeroheni si biznes? Po, po, jemi zgjeru, gogja shumë, si biznes edhe mirë po funksionon. Ju tashmë i keni dy pika, një dhe brej të djelet dhe tjetërën e kemi nërbri. Nërbri. Po. Sa gra keni të punësuara, sepse kryesisht këtë punë gratë po e bëjnë? Nërbri nuk është mati që e kemi hapë, në 5-6 muj, edhe njëherë nuk ka shumë gratë për punësuara atje, po mirë po funksionat edhe atje. Se kemi pas prej atje vishin të ne... Kërkesa, sigurisht. Kërkesa shumë,
prej atje dhe desht na nuk kemi bartje dhe se kom dërmer me bo bartje, po një pjesë, sa duku do me mri kjo pjesa bregudilit, si me thonë pri qendre se kjo pjesa këndej, dhe pjesa ndej për me mujt me mi mbulu kërkesat. Po, kërkesat të tyre. Se bartje e kom pak fështirë, për shkak se njeni e mërë të nëzetë. Unë e kom dëshirë me qenë të nëzeta gatimet, jo të ftofta. Edhe tjertë e marrin tani të ftoft. Edhe disi, kur e mërë të ftoft, humbë cilësia, ko gja shumë, humbë. Nuk jetë e cilësia që është. Edhe pra ndaj nuk kom bartje. Për këta arsye, nuk kene shprejt dëshirë të shpëndohë? Jo, mirë po nuk kom problem se s'kom bartje, kërkesat vinë gjithmonë. Gjithmonë me kohë, i përgatis një arritit, ju shërbenit të gjithve të blëzonit? Me orë jashtë, me orë duhet me qenë gati. Po vinë kërkesat, nuk kom problem për atë. Po, Zonja Hyla, cilat janë sezonat ose muajt më të ngarkuar për punën e tilë që bëni ju? Muajt më të ngarkuar, me thonë bajramet i kom më të ngarkuar. Do me thonë festën e bajramet, kom nështa 2-3 mujë për para e kom diqka në menje në kukë, ajo më rëmë gjithmonë. Edhe i nali këto, s'kom qare një 10 ditë pa i nali me kretë këto brumërat, flia, pitët. Gatimet e tjera, përveç baklava. Tjera i nali për pos baklava, se kom kërkesa ma shumë për baklava. Edhe mujtë e verës, pse jo ndarsmat, vindë jashtit, do më thonë sezona e verës edhe bajramet i kom atë nga ku. Sa për afërsisht arini të përgadisni për një fest bajramit, sa baklava, me që kjo është ajo tradicionalit. Qato kom ma të fështirin me ta tregu bashkë me numër, por kom mjaft ka. Tash si vjetë edhe nuk erdhen tjashtit, pak ma ndryshë. Ma vështirin. Kur vinë kom ma te për kërkesa dhe kom kërkesa që s'muj asë njëherë mjau pëtësu krepe. Mjau pëtësu, po. Jo, sidomos për baklava. Si të vëzë për baklava. Zonja Zineti, është njëjta për ju dhe për juve me ngarkua? Po, kisha thonë edhe unë, do të të gjatë Ramazanit, ka kërkesa matë shumëta për fejsat e bajramit, për vitri. Sezona e verës, darsa? Dhe verës, do të kërë i kemi këta mërgjimtarë që na fehen. Sa do, kudojo dëshira për të hangër ushqimet tona tradicionale, për cilët edhe të ta, do të të verës ma te për ka pun, po dimnit bjen, do të të pak, edhe pse me të andrejtu nuk kom fillu edhe me përgaditje me gjellna për rastet ndryshme, do të të sofrat ndryshme për rastet dekis. Ka kërkesa për gjellat e tila? Ka kërkesa, do të të mirë. Do të tash edhe angazhimi më madh i familjarve në punë me orare të gjata, ju bën që të porosisin një drejtë. Gjatë asaj kohë edhe me punëtor, do të pak orari pak nështë ma te për zgjatët, por momentet kër nuk ka punë, do të periudave tjera, i liroj, nuk ka nevoj me zbatuat të të orëshin pa tjetër, do të rrasë ka porosi punoj, rrasë s'ka, jëmë liberale me të, i liroj. Mirë po edhe ato janë shumë mundohë në një farforme me ma këthy këtë mirë cjeljen time, kur ka porosi, do të të edhe pse te i kalohë të rari nuk... Nuk e shikojnë, nuk janë ashtu strikse në atëse. Jo, po kanë edhe një mirë kuptime dhe prej familjarve të tyre, se nuk është bashkë e letë, do të të... Po me gjitha te ja dalim. Do të të edhe te une, kjo kohë është pak ma e... Ma e ngarkume. Zonja Vildane, në vushtri është njëjta? Sezona e verës? Po, edhe sezona e verës, po na përshka këshë jemi në shkollë dhe gjatë kohës dimrit, gjatë krejtë mësimit, në ndë mujë sa edhe na kemi punë me nëzonsa atë kohë, gjatë verës me porosi, po dhe kur kemi nëzonsa, kemi me porosi njëjtë. Po, cilat janë vështërsit më të më dha për juve në punën tuaj që e bënë? Po, vështërsit kanë qenë fillim përshkak se mjetët si kemi pas gjitha që na kanë nevojit, po ta shtive që kemi afrë mirë. Qka konkretisht nevojitet për këtë loj pune? Mikseri, forat, tavolinat e punës. Janë më speciale ato cilat duhet. Më speciale, që pa to nuk mund është me funksionu. Keni arrit, ashtë siguranit? Kemi arrit edhe mirë, kemi siguru. Me dy grande që të regoha. Kush ju ka ndihmuane? Po. Edhe Women for Women, gratë për gratë, bashkë me në Gizin, tash në 2019,
dhe që i kemi kompletu, mirë. Tash me let e kene punë? Ma let, shumë ma let. Shumë ma let se ma herët. Po kure donë dhe punën dhe në ato kushtet e nanave tona, na që shkemi punu, kemi punu edhe ashtu. Është ma e shishme realisht. Edhe me e shishme u pregadit edhe ma krejt. Po, edhe ashtu. Zonja Pranvera, për ju cili sezon është me ingarkuar? Isha të ndëgju edhe bashk biseduset, edhe për mu, së kisha thonë që veç vera, së është edhe vitiri, festat ndryshme, ma si bojmë kifle kësi sene, si kisha vequ shumë. A baklava ka për usi ma shumë për bajram. Për bajram veqohet baklava? Po, për bajram baklava të jom pu. Nuk mund të quajmë ndoshta që kjo lloj pune është sezonale, është vetëm për festa, nga që tashmë shumica familjarëve në baza ditore dëshirojnë të bëjnë një kërkesë për një drekë të tillë. Po, jo, i kisha cek që në organizatë na nuk pregaditim për ma pak se 20 persona. Se ka shumë kërkesa dhe ti për 10 persona, 7 persona, veç veturën me dërgu porosi, nuk ja vlenë. Ju i dërgoni porosi? Po, na i dërgojma, e bojmë sër me enë, me pjata, me krejtë qka shkon. Sa në ketë ushimi shkon krejtë i nëzitë, jo me shërbi, nuk e shërbi. Jo. Se jënë gra që punojnë edhe nuk dojnë me shku. Edhe është e drejtë e tynëve që shërbimin e bojnë. Njerës të shpisë klienti, kush e kërkon? Po, cilat janë vështërsit më të më dha për ju aktualisht në këtë punë, duke, ndoshta duke shikuar ndër vite se si keni filluar, si keni funksionuar dhe tash me zhvillimin më të madhë të kësaj veprimtarit. Jo, nuk isha pas me cikë diçka vështërsi, nështa ma shumë për enë kemi vështërsi me njerë se jo si i kthejnë, jo i kthejnë, qështu se diçka vështërsi në punë, nuk isha cikë. Nuk është të vështirë përgaditet ushimi? Jo, nëse merë një punë me pasion edhe me dëshirë edhe me vëmendje edhe me punu, qështojnë pleqët halal, s'kisha thonë që ka vështërsi. Kure fillon një punë me ftyre dhe me djenja, me bo, mësme thonë dikush haram i kovë, për shambull, që kam pruni, ose ti qënë ushqim për 50 vetë, a i ka njëri 50 musafir, edhe nuk i delë ushqimi, i dështën diqka, nuk në regullë atërë. Jenit kujdeshme në këtë aspekt? Shumë, jo, nuk ndodhë mu dërgu për osi në sesion e vetë aty me, po. Gjithmon jeni po, jo, në katërpuntore, veç unë po. Adin, pa e pone, nuk një situarësi. Po, Zonja Hylla, për ju ndër 20 vite nëse flasim për zhvillimin e kësaj veprimtarie, nga jo që e thatë ditët e para në kushtet të shtëpis, dhe tashmë 20 vjetë, sa është ndryshuar përgaditja ushqimeve të tila? Vazhdojnë tjetë e njëjtë, keni teknologji më të mirë, më të avansuar, është me letë tashmë të bëhet, apo si e kishi komentuar ju këtë? Tash teknologjinë e kom matë mirë, do më thonë kom ble fura matë mëdha, kom ble, ato bohen edhe qysh bohen me saqa, do më thonë, edhe ato i kom pas, po i kom ble matë mëdhaja furat, është ma letë tash, është ma letë. Ma letë? Po, se për para. Përgaditja bëhet me dorë, tholimi petve, brumit? Gjithë qka bëhet me dorë, gjithë qka, asë mikser nuk kam. Gjithë qka që është bo për para, me durë, edhe pregaditet ashtu, edhe pregaditet gjithë mund njëren, do më thonë, nuk bojë ndryshim, me thonë, sot ndryshe, sot kom fillu mirë, ma shumë me qitë, ose mi qitë, ma shumë me nesër me ndryshu, jo. Vazhdojnë betet e njëjta? Betet e njëjta nuk du me bo ma keqë, du me bo mirë. Por realisht kështu ruhet emre, kështu fitohen klientet? Du me qenë mirë. Jo keqë, s'kom qefë, se di, nuk kom ankesa, ndodhë, gjithë qka ndodhë, pa dashje, po nuk kom ankesa, asë njëherë. Maksimalisht, jenit kujdeshme në këtë aspekt? Shumë të kujdeshme, jom gjithë mund me punëtore, punëtore ti kom të mira shumë, dhe burin më përkra shumë, vajzat i kom dy vajzat që më përkrahin shumë, kështu që adën gjithë mund dikush është atë edhe nëse unë momentalisht do i hersjom aty. Jeni angazhuar si familje? Jemi angazhuar krejtë, katërt. Po, Zonja Hylla, ju kanë ndihmuar dikush juve kure keni menduar të hapni si biznes, të zhvillonin ndër vite, keni pas ndo një përkraje që nga organizatat ndërkomtare, nga institucionet tonat e cilat tashme po japin grant dhe subvencionet të ndryshme për të ndihmuar grant. Keni arrit, keni pjesë ndihmes ndo njëherë? Jo, as njëherë, gjdo herë kom fillu krejt me mjetë e vetanake, do më thonë, kom fillu në gradual, të ble,
tu kalu kohë, tu ble, një sen, një tjetër, një tjetër. Gjithmonë çdo gjë vetë e kom bërë. Krejt vetë. Që 20 vjet çdo investim vetë. Krejt vetë. Kur kom dëgju që po japin grande, ndonjëherë ka kalu konkursi, mos kom ujt me shku me ngame, nuk e di asnjëherë. Krejt vetë. Ishte vështirë ti bën gati? Vështirë është, ka qenë vështirë. Sidomos fillimi ka qenë shumë i vështirë. Shumë i vështirë, se kom fillu prej zeroja. Mm-hmm. Fillim, po, gjithçka që e donë, shkon. Shkon mirë. Po, kom e desh, e kom pas pasion gatimin, i kom desh gatimet shumë, edhe mirë ka shku, shumë mirë ka shku. E keni shëndrua në profesion, e kom shëndrua në biznes. Dhe qatë gatim e kom shëndrua në biznes, edhe ka pas sukses. Që 20 vite, tash jën hapë shumë, jën hapë plot, po, Se cila ka emrin e vetë? Se cila ka... Se cila nifet për ushqimet e vetë? Po, une së di, mirë shkon. Prapë shkon mirë. Urojtë të mund që shkon mirë. Shkon mirë. Zonja Pranvera, ju keni pas ndo një përkrahje? Për këto vite që a keni punuar? Si organizohet për pajisjet punës, për punëtori nuk kena pas përkrahje. Kemi konkuru, kemi qitë projekte në ministri ndryshme, në organizata ndryshme evropiane, nuk na kam përkrahje. Zakonisht për përkrojnë vendet rurale, jo në qytetë, urbane edhe, kretë kemi shku me mjetë e vetë anake. Ju ka ndonë do një arsye, ndo një përgjigje pëse jo, vetëm se nuk është pjesë rurale, nuk jetu punu në pjesë rurale, me qenë se ata do... Se kusht në për këto është jesh që jeton në zonat rurale, apo... Nuk e di, ata përshojnë ma shumë për mi undimu fshoatra, vë shkretë në regullë, qytete vëdvullja, Po dhe në Prishtinë do të me di që ato prodhimet bujësore vinën trekt Prishtinës shqitën, edhe na i marim i konsumojmë. Po ju bashkëpunoni me fermeret e tjera për produktet që ju nevojitet? Po. Për çka kryesisht ju nevojitet bashkëpunime? Zakonisht prodhimet e qumshtit, në kod vjeshtës për turshi, për konzervimin e pemve dhe të perimeve, po ashtu vlen me cek, edhe Ministria Bujqësis nga përkra, kemi dy trajnere në organizatë, Zakonisht mirimi me gratë asaj pjesës të prevalës, ato e në si minoritete, vinë ka pjesa e zhupës, shkojmë i organizojmë trajnime ndryshme, përmi mësu për përpunimin e pemve dhe perimeve konzervimin, për ndryshe jo. Nuk keni ndonjë ndimit? Jo, nuk kena përkra, por me ndrejsh punëtorinë, si që thashë zonja Hylla, një porosi e madhe shkobli 50 pjata, një porosi e madhe shkobli një furë, A dhe një, nuk kena përkra kur. Gjithë shumë, nga qëto fitim të e bon një investim? Po. Ka nuar plot, nga kanë këshyrë, nga kanë monitoru, ka pas, kanë thonë, jo, nuk keni për skajt rrugës, nuk mujna me ju ndihmu mi ju përkra, se je pak rrugit. Duhet ta kesh hapsire në punës në rrugët kryesore, qytetit? Po, se zakonisht reklamën me pa dikush. Jo mu përkra gruja. Kush pot ndihmon, reklama e organizatës që pot ndihmon? Po. Ma shumë kanë shku ka aj sistem. Nëse nuk shijet logoja aty në vdikunë në qytet që i ka kalim të njerëzve, nuk nga kam përkëra. A jeni pënduar ndo njëherë që keni fillu të mereni me këtë punë, sepse kur e mendon jo, pa përkraje, duhet pritur vetëm porosi për të pas një fitim, të blesh, apo të bësh një investim në biznesin jo, tuaj? Jo, asë njëherë që jom pëndu. Duket pak rrugë e vështirë kjo. Po, jom pëndu pëse, për shambull, kom qitë projekt, se një projekt kushton, do të me pagu kushta bon projektin, ma nditon a i stres api fitoja jo, Ti kënina për ndërën me ndrejsh një punëtori mirë, me punësu grama shumë, me arë televizionet, me bugjirime, kur kush nuk të përkra, edhe jo, për punë nuk jom pëndu. Veq jom pëndu pëse kom qitë projekte, adin. Pëse kom apliku, për shambull e kom hup kohën këtë, 2-3 dit dhe i ndrejsh letrat, se shkon një procedur për me apliku. Pa më varësish këtyre, ju vazhdojnë i të punonit. Vazhdoj edhe që mësë me na përkrojnë, a vazhdojnë në forca tona, ma mërmendja dhe s'ka me pasë në rëmë po. Zonja Zinetie, ju keni pasë ndo një përkrahje për këto 3 vite kur keni filluar? Jo. Gjithë shka keni filluar? Gjithë shka me forca të mija, si që përmendje dhe Zoja Pranvera, do të të një porosi pak si maj madhe, shrizonë rastin, dalë ose marë pjatat, se dhunë këto sofra që i qoj, kom kërkesa që i lypin me endë mija. Do të në këtë forum kom arrit me i ba, do të tashkom një, po që ka nevoj me ushtu kjo, po. Por ndryshe ndihmes, apo ndo një grant, do një diqka me apliku, kom apliku, po asë njëherë nuk kom fitu diqka, do të me forcat
vetanaket tonat. Hapsiren ku ju zhvilloni veprimtarinë, e keni tuajën apo shfrytëzoni? Po, do të thotë, mu kjo për mua është një lehtësim shumë i madh, se për ndryshe unë ndoshta nuk kisha shumë më mbijetu, po unë kam filluar në shtëpi ku jetoj. Katë parë kom pas një, e kom regullu një punëtori, do të thotë, hapsinë është e mjaftueshme, për qatë punë që e kryu. Unë qira nuk paguj, se me pas qira me pagu, atër ndoshta më kishë nashtë me endër prej këtë punë. Sepse është e vështirë, sepse qiraja shumë e lartë, sidomos në Prishtinë. Vështirë është me papërkrahjen e shtetit, sidomos. Tash në kod pandemis, një ndihmes është vrejt, 130 euro që është dhënë për... Për biznese? Për punëtor, po, për biznese. Biznese do të faktikisht punëtoreve. Keni qenë përfshirë në kuadër kësaj pakos emergjente që venisë po? Do të një kësi e kanë marë ku gjatë jetër. Kur gjo ma shumë? Keni punuar gjatë kësaj periudhe? Kishit kërkesa apo edhe ju ishit mbyllur të gjithë të tjera? Jo, me punu, jo. Edhe pse ka pas ndështë të një kërkesë, në e kom një punëtore shumë afer shpisë, do të të me atë e bashkëmunim kemi mujtë. Do të dy përësi, tri, ajo nuk është që ka funksionu. Një punëtore e kom që u thonë prej Lapushnikut, do të të ajo s'ka pas shansë me arre, tek tash ka fillu pak para bajramit, me shumë vështërsi, do të e bindë të burri, u deshte djali, apo vajza me këty, dheri atje do të ka pas shumë batica, zbatica, mu i me thonë, dirisht, po shpresa që do t'i të i kalojmë, ajo në mbarnë, u pa shpresoj që prej tanës, vetëm fillon të hapët pak, edhe ndoshta edhe kjo pak me marrë një hovë. A shpresëm për do një grand me fitu, prap nuk e humbi, do të endë shpresoj. Po sigurisht, do t'ishte mirë, sepse do t'zhvillonit për shumë biznesin. Do t'ishte një ndihmesa, do ku do furra, po diqka me i ble, unë shkoj me, do të shporetat, me saqme, ato të pana, me kësi popin. Gjera që ju nevojitëm, po. Kishit humbje gjatë kësaj periudet pandemisë si biznes? Normalisht humbje, po. Së unë nuk potem që kom, ku me di qëpar fitimi, po me imbulu shpenzimet e letave. Shpenzimet mujore, obligime që kenda i shtetit. Për mu, sikur një knaci e kom gjetë në atë, po më këtom, po... Fitim diqka nuk mujmë e thonë që kom, se edhe qmimet janë shumë të larta, nuk është bashkë e letë me mund me jadal, për me mujt me pasë dhe fitim. Dhe se më varët shumë nga porosit që të vinë, sa porosit i kje. Janë të më varur gjithmon nga klientët. Po, gjithmon të më varur nga klientët. Mirë, po, për mu është një satisfakcion, rase mujmë të quj, kur klientin dhe ati knaqur. Me atë prodhim që e merë, me produktin që e merë, kom fjallë miradije, këto për mundi si... është knatësia ma e madhe, sigurisht, e një drejtuse... Këtu e shofat knatësin të ime. Zonja Vildane, gjatë për ju dhe se pandemis në këtë kokur pëthuaj se gjithë shka pushonte, keni pushuar edhe ju, jeni detyruar të mbëllni punën që e keni bërë? Në, ka duft me mbëll, për shka këse në zonësas kanë qenë, kemi marë porosi, për shumë pak porosi me krasu me... Vite tjera, kemi punu pak, veç përja mbyllon. Ju që mvareni nga jo punë, kishit vështërsi dhe familjet e juajane? Në mvaren preja, s'po kemi pas vështërsi, se mëse edhe nuk punoj shumë po, ja kemi dalë diqysh. Tash jeni rikëthyr, po punoni tash? Keni tilut, keni porosi apo? Pak. Pak? Pak, jo, mëse edhe në zonë, sa të sionë, pak kemi porosi, edhe duke po që vështërja është një qyteti vogël, kanë qenë ma shumë në përshëtëpia, kanë gatu edhe vetë gratë, ma pak. Edhe ato që kanë pasë fejsta drejka takimeve që s'janë bajt. S'janë bajt, ka qenë gjithë shka... Gjithë shka ka qenë mbyllën. Mbyllur, po. Ka qenë për ju dhe vështirë, dhe për ju, sigurisht. Si do mas ju që mvareni nga tardurat e punës që e bëjmë. Që e bëjmë, po. Zonja Pranvera, dhe ju nuk keni punuar gjatë kësaj periudhe, apo ishte vetëm një kohë shkurtër? Jo, kemi, muj me thonja dy aftë fillim pandemis nuk kemi punu, ma dhe kemi punu, staf të reduktu, ushqimit i kina dërgu, po s'ka pas shumë porosi. S'ka pas shumë, jo. Jo, shumë pak. Kush kryesisht porosit i gjatë kësaj periudhe? Ishin kërkesa familjare? Familjare. Familjare, shumë pak. Një artikull ushqimor ose dy, jo, diqka. Sofra s'ka pas, asë kësi porosit më dhaja jo, po.
Mund të konsideron humbje të mëdha për ju që më vareni nga këto të ardhura? Po, ka pas, kemi pas pak humbje të mëdha, po ta shpresoj prej tonës, fillojnë pak me punë, mu stabilizu edhe. Geni ndihmuar ju nga qeveria në këtë? Po, në pako në qeveris jemi ndihmuar. Janë ndihmuar punëtorët apo ju si? Jo, dhe unë edhe punëtorët. Po, dhe të dy palet. Po. Zonja Vildane, ju jo. Keni qenë të përfshim? Jo, s'keni apliku. S'keni apliku. Nuk e keni ditë apo kishte ndonjë arsye të veçantë sepse për ju ka qenë domosdoshme një ndihmës e tillë realisht. S'kemi aplikuar. S'kemi aplikuar. Po. Zonja Hyla, ju gjatë periudhës së kësaj kohë së mbylljes, ta quajmë kështu pandemisë, keni punuar, keni pushuar? Muin e parë, siç e thash, jo. Për shkak keni pushu. A kemi pas drejt në punu, po për shkak të punëtorët pak u frigun. Edhe një muaj nuk punum. Ma ndej, erdhen kërkesat edhe pe punëtorë, po dhe kishim drejt me punu. Atëherë fillu me punu, po kërkesat ma të vogla, dhjet, ma pak. Po, unë e kisha qëllimin bile punëtorët mi pagu. Bile sa për punëtore. Për qira pak fështirë. Po, sepse ju keni hapsirat e mba që shfrytëzoni me. Për qira pak ma fështirë, po për punëtore, dilëshin pak a shumë që ato, po, vësë sa me i pagu punëtoret, jo tjetër ma shumë, se ke kohë e fështirë. Arritni që, arritët që në atë kohë në aspektin financiar, të arrini të imbuloni shpenzimet e punëtoreve? Po, të fitoni nga porosim? Për punëtore po, veç për punëtore, jo tjetër, për punëtore sa me i pagu, a për tjetër gjë jo. Janë punëtoret ndoshtë ato të cilat në varen nga një pagë të imbulore, janë në nabët të shqyëse, i kisha shumitëse në punëtoreve që ashtu. Që më varën prea sa ju. Do ishin me qira, do ishin jetim, do ishin pa, qysh me thonë, pa... Pa të ardhura më jo. Pa të ardhura tjera, edhe për punëtore u mundova dhe arrita qëllimin kryesore këm posë për punëtore. Jeni e përfshirë ju në këtë pak ndihmëset qeverisë për këtë periudhë pandemisë, keni bërë një kërkesë? Për të ju ndihmuar qeveria? Për muajin e po, për muajin e parë, sa s'kemi, e kemi bërë qatë kërkesë. Për muajin e po. Edhe është përfshiqa jo, sa për punëtore. Një kërkesë, dikur ke, më duke 170 euro. Po, ishte ashtu. Po, më duke që ashtu ishte. Edhe për muajin, e tash për muajin tjetër, nuk e di. Zonja Hyla, ishin humbje të mëdha për biznesin të uaj qatë kësaj ishin, të ljude? Po, ishin. S'muj me thonë shumë të mëdha, po ishin humbje. Sigur për gjithë bizneset po, sigur, e tjera, për tjera që, ashtë, që bëjnë shërbimet ishim, e tjera. Pse, do me thonë, unë ishim të angazhum krejt vajzat, shoku, unë për neve, kur gjithë s'ka pas, për qera që ashtu po të kalzoj, s'kemi mujtë, po, që ka me bo, u deshtë kështu. Tash jeni rikëthy, besoni të arrini, tash jemi rikëthy, besoj që tash do të ketë ma shumë punë, besoj vera është, edhe pse gjithmonë vera ka qenë ma, gjithmonë ka pasë ma tej për punë, po tash i qojmë se si përjedhin punë tash. Ti shojmë si do të letëson masat të ditë dhe javëve në vazhdim për të parë si do të funksionojnë që sezonit për orë. Po letësohen edhe pak, edhe kështu do tjetë, besoj do tjetë ma mirë. Ashtu si do të lirohen aktivitetet, mundësit do të jenë po, më të mëdha për ju si biznese për të shërbyer ushqimet e tilla. Sigurisht. Po. Si shihni të ardhmen e biznesit tuaj zonja Hyla? Cilat janë planet e juaj për të ardhmen? Do ta zgjeroni? Mendoni ndoshta një shërbim të tillë të afroni edhe në qendrat e tjera të Kosovës? Pse jo? Nuk mendoj më shumë. Nuk, unë dua të arruj cilësinë. Këto dyja lokale mjaftojnë për Prishtinë, domethënë për qytet, edhe pse unë kom shqitje shumë edhe jashta Prishtinës, po mu ma mërmen një amjaf, du me ru qilësin. Porositi pranon nga do që vinë? Nga do që vinë edhe jashtë Prishtinës edhe jashtë Kosovës kom porosi, si do mas për baklava shkojnë shumë jashtë, shumë shkojnë jashtë Kosovës, do më thonë në vendet ndryshme të Evropës edhe ma larkë. Zonja Prambera, ju se shihni të ardhmen e veprimtarisë punës tuaj që e bëni tani për tani? Keni ndonjë plan tjetër për ta zgjeruar, për të rritur numrin e punëtorëve? Jo, kishim tek kështu tash për tash, siç tha zonja Hyla, mos me prish cilësinë, me bë diçka në ai objekt më të madh në restoran ose diçka me qel, po do të më pas shumë kapital. Me ushqime s'mundesh me mbri, është nëse don me punu, po. Edhe jo vetëm punëtorin, mishtu klientat, kërkesa me pas, punëtore me marrë ma shumë edhe
Zonja Vildane, shmjaftu. Keni planifikuar ju diçka të tillë? Po besoj të vazhdojmë që kemi qenë, të rregullohet gjithë shka të vjen në atë vendin e vetë, besoj që kemi punë munëm me pra biznesin edhe në përshkolla tjera me që ushqime, të shofim tashtë. Tani për tani e keni vetë një batë ku punoni, ju katër zonja të të. Për të zgjeruar më shumë, sigurisht nevojit e të dhe një përkrahje më madhe institucionale. Zonja, zinë tje? Po edhe unë ju kësha bashkan gjithë parafolseve të mija, ajo dëshirat të jënë, po me rëndësi me rujtë cilësin, kualitetin, që përndryshë nuk mund është me mbjetu. Plane mendojmë, rase shkonë si pas, apo në gjejmë do një përkrahje prej shtetit, prej ndojnë dimes, pse jo? Bizneset e tila, veprimtarit e tila, mendoj që duhet kënë një përkrahje të domës dëshme për të ruajtur ushqimet e tila tradicionale që vendi ju njipet. Truhet trashëgimia, baklava, plia janë ushqimet tona tradicionale. Edhe duhet truhen, se është trashëgimi kulturore e jona. Apo ruhet zonja Hylla, nga përvoja juaj, po ju pësë. Apo po e ruani vetëm ju si zonja. Jo, jo, është të rujt edhe ka kërkesa. Shumë ka kërkesa. Dërisa ka kërkesa, dhe më thonë, kjo duhet mu kultivu. Mu kultivu, po edhe gjeneratat e reja duke që e pelqenë ushqimin tradicional. E pelqenë shumë, e po tash pak është problem të gjeneratat e reja se duhet më ardhë, duhet të mësu, e kom fështirë me marë punëturet shumë të reja, se duhet të mësu e një kohë gjatë, me nejtë mu mësu, për me ditë me bo mirë, ashtu që shduhet. Mu aftësu për me ditë me përgadit këtë ushqim tradicional. Po, qashtu. Do të rejat pak ma vështirë, po, të rejat. Êshtë pak ma vështirë, për të ndështë ta mënyre e përgatitjes. Të rejat pak ma vështirë e kanë, na jemi ma të mësohë, jemi të mësohë për nënave tona. Keni punuar në dërvite, përboja bënd vete. Kemi punu me nënën, kemi punu, kështu që ma letë e kemë na, po, tash të rejat, këto do të mi mësu, për mësë më harru. Sigurisht. Për ta përmbyllur gjithë këtë bised, jam kurioze të di nga kjo punë shumë vjeqare që bënë jo. A mund të konkludohet se mund të jetohet nga brume, mund të bëhet një jetese mirë familjare nga brume? Mund të jetohet nga brume, edhe atë në qysh, brumrat janë të shumë të shishme, shumë të mira, veç duhet pak me mos. Me mos. Dhe më thonë, mos me të pru shumë, a janë të shëndetshme. Është gjithë qëka shëndetëshme. Por, mos me të pru. Unë e vetë, gjithë ditë jo me aty, ha, po jo shumë, jo dhe me thonë, jo me morë pjesë të shumë të mba. Në aspektin e përfitimeve financiare, nga një punë e tilë, a mund të jetoj normalisht një familje? Po, po, jeton. Mund të jetoj një familje? Nga përvoja juaj? Sigurisht që jeton, po. Jeton mirë? Po, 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 po. Mirë jeton, një familje, në fillimi ka qenë shumë i vështirë, po tani, me kalimin e kohës, kur veç ka nërë kërkesat, stabilizohet, stabilizimi, kërkesat, atëherë mundet të jetohet. Zonja Pranvera, ju mendoni kështu, mund të jetohet? Po, mund të jetohet një jetë normale. Me përgatitjen e brumërave të ndryshme, të mbahet familja, të ketë një jetë normale? Po, mundet, mundet. Mundet. Ska fjallë, edhe nëse i kushtonë me punu një gru, nuk i kushte diçka financiare me qenë një biznis, me një thesmil, me pak sene mund është me fillu, veç me qenë, me pas pasion, me qenë e sinqert, me qenë e pastër, me majtë pak higjenën, se ushqimi donë edhe higjenë. Sigurisht është. Edhe mundet. Po, Zonja Vildane? Besoj se dhone, mendoj që mundet me jetu. Qovë se bënë cilësin e mirë, ka kërkesa, nuk ndryshon në shqim, që shë ka pregadit, se mire ka zonja Hylla, gjithë dhëtë me pas një mas që mës me të pru, as një ndyrë, as në gjitha me ka në ushqimi. Në aspektin financiar ju e keni përvojnë e mirë, sepse jeni 4 zonja krye familjare, të cilat keni rritë fëmit, keni mbajtë familjen me të ardhurat e kësaj pune. Të kësaj pune. Besoj që mundet me majtë një familje, edhe që është din me menagjuat pune, edhe parën që është din me menagjuat. Karen, si sigurisht edhe menagjimi. Zonja Zinetie? Mendoni të njëjtën, po? Edhe unë të njëjtën mendoj, mundet me imri, vetëm përkushtim. Qdo punë do në përkushtim, për ndryshe nuk mundesh me egzistu.
Unë ju falenderoj shumë që ishit sonte në studio dhe ndatë përvojën e juaj me shikuesit tonë. Ju uroj punë të mbarë, suksese, uroj që të ndihmoni si biznese, si gratë, e cilat po e ruani këtë trashëgimi jashtëmirë të vendit tonë. Faleminderit shumë punë të mbarë, suksese. Të ndëruar shikues, biseduam për ushqimet tradicionale të cilat këto zonja për mes punës e tyre bizneseve të vogla që kanë po arrin t'ju shërbejnë gjithë qytetarve, gjithë atyre të cilet janë të cilet i duan me shumë dëshirë ushqimet e ndryshme tradicionale. Naturisht, ajo që thonë zonjat është mos përkraja e mjaftueshme institucionale për të ruajtur këto biznese, këto ushqime tradicionale, por që jetohet nga një punë e tillë, realisht të gjitha e pranojnë që mund të jetohet nga përgatitja e brumit dhe që të ardhurat financiare për të mbajtur një familje duke të jenë të mira. Detajet e tjera mund të shihni në faqen e emisionit në Facebook Startup RTV 21 apo dhe në YouTube në kanalin zyrtar të televizionit 21. Takimin ton të radhës e lëm të hënën e ashme në të njëjtën kohë. Miru pafshim.